Faleminderit. Zoti Kryesues na dje shtym ledhjen për një orë me pas qeverinë këtu. Qeverinë prapë se kemi këtu si duket, qeveritarët përveç punës qeverisë i kanë edhe kanë një 5-6 angazhime tjera, prandaj herave tjera mirë, është mos me i prit ose me i obligu me orë këtu, se vërtet nuk ka kuptim. Për shat demi që po reagon, po nuk e ka mirë. Qytetarë të nderuar deputetë, gjendja në arsim dhe kultur para 100 dite ka qenë e rëndë. Gjatë këtyre 100 dite, në këta dy sektor, ka ndodhë ndryshime që gjatë do të mbohen në mendë. Bazuar në informatën e Ministrisë Arsimit, rrëth 5.300 nxënës e kanë lëshuar shkollën dhe kanë migruar. Kjo i bie që tani, pas 100 dite, realisht i kemi 10 shkolla më pak. Në kulturë, gjatë këti 100 ditë që një dramë pëndodhë, por jo në skenë. Për shkak të gjendjes e papërballueshme, aktorët e teatrove të disa qyteteve të Kosovës janë detyruar të zgjedhin rrugën, pra ata janë në grevë. Kurse zhgënimi i rinisë i shtresuar me vite, për shkak të mungesës e paperspektivës, po i afrohet pikës së vlimit. Sa i përket programit qeverisës, karakteristike këti programit qeveris, që ka ardhur në kuvend tani kur ka kaluar një pesta e këti mandati, janë frazat si qeveria synon, qeveria do të angazhohet, qeveria zotohet, qeveria ju siguron dhe garanton e kështu me radhë. Pa i përcaktuar afatet kohore e bartësit konkret dhe mënyrën se si do të bëhen synimet e saj realitet. Dhe pando afonde për pjesën më të modhe të synimeve, angazhime dhe garancive të saj. Në programin për arsim, përveç tjerash, në këtë dokument thuhet se qeveria do të angazhohet për ndërtimin e një sistemi arsimor gjithë përfshirës. Kjo ta kryon për shtypjen se qeveria ka harruar se sistemi arsimit në Kosovë është gjithë përfshirës, pra na nuk kemi sistem seleksionus. Pastaj thuhet, qeveria angazhohet të trajtoj arsimin si një prioritet themelor. Shtrohet pyetja sa nuk ka qenë arsimi prioritet së paku në programet e qeverive që kanë kaluar. Kur flitet për reformat në arsim, nuk përmendet fare shkolla fillore nga klasa e parë deri në të pestën, kurse shkolla e mes me ullë nga klasa e 6 deri të 9, përmendet vetëm me këtë fjali. Arsimi i mesëm i ullë do tjetë bazë për orientimin në arsimin e mëtejmë të nxënësve. Kjo që thuhet në kuadër të reformave nuk do të bëj fare me reforma, kjo është vetëm një konstatim. Si pas kësaj që për e shohim, delë se në arsimin fillor dhe të mesëm të ullët, nuk do të ketë reform, edhe pse janë konstatuar shumë defekte në këtë nivel të arsimit. Njërë ndër planet konkrete të qeverisë është ndërtimi i Universitetit të Shkencave të Bujqësisë në Rahoves, pa dhënë asë një arsvetim për këtë zhvendosje. Rritja e përqindjes e përfshirjes e fëmive në edukim parashkollor dhe hapja e paraleleve parafillore është synim që duhet të përshëndetet. Sidomos atëherë kur të na thuhet për sa do të rritet kjo përfshirje, pasi që aktualisht në këtë aspekt jemi më kesh se Zimbabvea. Qeveria, ndarjen e fondeve për stimulim për herë të parë, në këtë dokument e përmend kur bën fjalë për nivelin universitar për studentët që studiojnë degë të rëndësishme për zhvillimin e vendit si që janë, shkencat egzakte, inxhinieria, mjekësia të tjera. Në të njëjtën kohë, pjesa më e madhe e mjekëve të diplomuar ikën në Gjermani pasi që këtu nuk gjejnë punë. As profile tjera nuk mund të gjejnë punë lehtë. Të papunët vështirë se mund të kontribuojnë në zhvillimin ekonomik të vendit. Kjo qeveri që synon të stimuloj doktoraturat, shpesh nuk i kryjnë obligimet e saj ligjore ndaj fillorizve. Shpesh qeveria nuk i pagun shpenzimet për udhëtimin e
nxënësve të shkollave fillore që jetojnë mbi 4 kilometra larg shkollës. Qeveria po na garanton se do të arris cilësinë e arsim duke përshpejtuar procesin e licencimit të arsimtarve, furnizimin e shkollave me internet e kështu me radhë, por përshpejtimi dhe cilësia janë larg njëra tjetrës. Në këtë kontest nuk përmenden laboratoret, puna praktike, mbikëqyrja punës mësimdhënësve e kështu me radhë që ndikojnë në ngritjen e cilësisë. Për sigurimin e rezultateve reale, qeveria planifikon vlerësim të jashtëm. Qeveria e di se vlerësimi jashtëm ka ndodhur edhe në të kaluarën, por nuk ka siguruar vlerësim real. Qeveria sinon të shëndrojë universitetet në generator të zhvillimit ekonomik, po me asnjë fjalë nuk na ka treguar se si do të arrijë këtë qëllim. Ajo që nuk u përmend në programin qeverisë është mësimi në gjuhën sërbe, me plan programit të Serbisë që financohen nga buxheti i Kosovës, por për Kosovën mësohet nga këndvështrimi i politikës hegemoniste të Serbisë. Sipas këtij dokumenti, qeveria as nuk synon, as nuk angazhohet me ndryshu këtë gjendje të papranueshme për çdo qeveri normale. Dukuritë e shumëta negative në fushën e arsimit, si falsifikimi i diplomave, analfabetizmi funksional, mungesa e sigurisë në shkolla, pastorët e kafeteritë afër shkollave, përdorimi i alkoolit, drogës dhe dukurive të tjera negative brenda shkollave, si duket, nuk po i bëjnë përshtypje qeverisë. Qeveria në programin e saj nuk i ka përmendur fare institucionet private të arsimit, sikur ato të vepronin në një kontinent tjetër. Edhe pse në këtë segment ka probleme të shumta që kërkojnë zgjidhje të shpejtë. Siç është cilësimi i falsifikuar si universitet të kolegjeve private, cilësia e ulët, regjistrimi i studentëve me vonesë, pjesa më e madhe e këtyre problemeve janë të shkaktuara kryesisht me fajin e qeveritarëve, ku shumë prej tyre edhe vetë po përfitojnë mirë nga këto institucione ku janë të angazhuar, prandaj edhe po heshtin. Duke pas parasysh angazhimin e gjysmës së qeverisë në procesin mësimor në shumë institucione arsimore, mosmbajtja e mësimit me rregull nuk kemi pritur të trajtohet në këtë dokument qeveritar. Qeveria me këtë dokument nuk është marrë fare me problemet e personave me nevoja të veçantë, kurse bashkëtetarët tonë në diasporë që ka nevoja për organizimin e mësimit të gjuhës amtare, historisë, gjeografisë dhe të kulturës kombëtare, i kanë përmendur shkarazi pa ofruar zgjidhje konkrete. Programi për kulturë fillon me premtimin se qeveria do të vazhdojë të rrisë buxhetin për institucionet publike të kulturës. Nëse vazhdohet si gjerë më tani, për ata që e kanë përcjellë gjendjen e kulturë, mesazhi është i qartë. Pra, nuk do të ketë përmirësime në këtë fushë të rëndësishme të jetës, për shkak të mungesës e interesimeve, jeta kulturore është shumë e varfër, e artistët janë në gjendje të mirë. Aktualisht, pra, aktorët janë në grevë. Shumë qyteteve ju mungojnë galeritë e artit, shumica e salave të kinemave tani më janë privatizuar, ansamblet amatore, aktivitetin e tyre e zhvillojnë krye këpot në baza vullnetare. Trashëgimia kulturore ka mbetur në duart e fatit, botimi i befrave letare kryesisht bëhet me donacione. Kalendari për bashkët kulturor me Republikën e Shqipërisë është iniciative mirë që nëse nuk zbatohet duhet të përshëndetet. Është mirë që për të rinjët të planifikohet ndërtimi shtëpive të rinjës në përkomuna, por kjo nuk mjafton. Të rinjët kanë nevoj për ndërtimin e perspektives në këtë vend, për shka duhet të angazhohet shumë seriosisht. Qeveria. Ky programi qeverisë është sjell në kuvend për në njëftuar me te e jo për të debatuar në lidhje me te, është dëshmi e fort se kjo qeveri nuk ka program. Faleminderit.